Edhe mirë i flet shumë kamerave. Oh. Fort fare. Ajo është strategjia. Të kapësh klipet e vogla. E di ai që do humbi Lornën. E ka kështu të sigurt. E ka humbur. Do të me nxjerr Seno. Seno s'e nxjerr dot i thash. Se Seno e du vetë. Që më tha Eugeni mu, se dia ishe ti, se nuk e di me kë ishte Eugeni. Se erdhi dhe më tha që bëj kujdes, se kishte thënë Seno që herën tjetër do i pres flokët natën. Për ty më? Po. Qyqe. Jo. Aman një ballukë, e bën, e bën për panik kam përshtypjen. S'më intereson. E bën thjesht të përçojë panik. Kaq. Ti bëj sikur s'e ke dëgjuar fare. Sikur nuk e di këtë si gjë. Po që ai kishte qef me nxjerr Senon. Seno nuk e nxjerr dot ti, thash. Si tha mund e nxjerr. Ti e nxjerr vetëm po e bëre agresiv. Po, tha. Po atë mos e bëj ti, thash, se s'është e bukur, nuk është e drejtë. Po, tha i ti. Ja, pra i thash. Lëre, i thash. Ai po u bë agresiv, bëhet për veten e vet. Stine, rregullo mikrofonin. Lavastoviljen. Lavastoviljen, vetëm lavastoviljen. Po. Vetëm ka shumë punë, mos mendo se është, domethënë. Hiq vi nëpër vende. Domethënë po deshe, po deshe e bëjmë me turn e lavastoviljen, s'është problem. Jo, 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 s'është. Do me thënë ti i merr i merr Rrezik, ç'të thua më? Po rri është shumë punë. I merr në lavamani i vën në lavastovilje. I marr kur është e nevojshme i fut një çplame se zakonisht janë masakër. Super fare. E di pse? Kam qejf të ndihmoj pak unë sot. Aq sa mundet. Bëjmë bashkë. Ta mbaroj këtë cigare në do Jo, po pres që të mbaroj ajo procesi se kam vënë një. Ke vënë një? Për t'i nxjerrë, i nxjerrim bashkë edhe fusim. Se ka për t'i nxjerrë, nxjerrim bashkë. Ne ashtu. Si? Do hamë, do ushqehemi, po, me çfarë do hamë? Në thirr kur të jemi gati për ta bërë. Mali! Do ndim te lavanderia se që kam më i lirë. Hmm? Që kam pak më i lirë që më sot. Po, pastaj shoh. Në lavanderia kam shumë deri vonë. I fal me mirë. Rregulluar atë pjesën që... Ah, je. Brenda, brenda. E ka Angelo, atë se tash u Si për këto, se Po edhe këta që po doje të bëje ti, mos e vëmë në fare rri me me shumë detyre kese do ta bëj. Po kuptojnë gjithë. Okej, unë s'po di. Besoj jemi dakord që është midis Lornës edhe Selinës. Ua, po si ma? Po pra. Ai dje po Se vetëm unë ti dhe Miri e mendojmë këtë gjë. Dhe Është kam këtë tjetër, po për shembull Xhodi mendon që është midis dy çunave. Që nuk më bën sens fare. Po, më zemër se nuk kanë gjithë kapacitet me kuptu lojën. Ça pret ti? Ky njëri dje po thonte është midis Lornës edhe Kristit. Ça thumë? Jo, më fal Lornës edhe ndjes, Senës. Dhe Senës, ja. Ça po thumë, i thash. S'ka shans. Shans nuk ka, i thash. S'fol budalliqe. Kam përshtypjen në... Ti mos thua atë që do ti, i thash, thua atë që është. Po, ai kam përshtypjen që nuk i intereson të qëndroj Seno. Ati, ati, ai do të nxjerrë sepse krijon situata me mua dhe Kristin dhe me ty. Ai do të nxjerrë Seno, sepse Seno dhe Iliri. Ai do të nxjerrë Seno, dhe unë i thash. Po tha si po po inicion, po donte që si e si të kapesha me Seno. Mm -hmm. Unë nuk kapem me Seno, i thash. Seno vlla i dashur, i thash, a e more ma largove vetë. Ma hoqe, i thash. Ça i fole, ça i bëre, a i fryve. Iku Seno tash i thash. Unë Seno deri të shtunën e kam kështu siç e kam. Pas shtunën Seno acarohet prapë vetë i thash. Sa të shikoj klipet. Seno e kam këtu i thash. Unë s'merrem me Seno. Tha, po sikur të merret, tha Lorna me Seno. Po të janë shok i thash. Seno me mu i thash, u kap prej Lornës. Po bënte kot i thash, sikur e kishte prej çunave. Po, po, po. Po u kap prej Lornës, se ma tha i thash fund fare. Po pretendon që të kapen bashkë, po ata po u kapën bashkë i këtë dy këtu. Zgjidh ti, i thash unë këtë. Lëri njerëzit, do të tha, lëri njerëzit bëjnë lojën e vet, a kupton, po do të bëj, do të bëj si strateg. Kam vetëm një bez, bezdi me situatën me Senon, që nuk dua që të perceptohet që unë jam bashkë me Kristin, se unë jam bashkë me Kristin. Ore, Seno bën sikur ne jemi të tre, tani e ka ndarë. Ka thënë jo, ok, ti je vetëm ata janë të dy, bën. Kot, kot bën. Se dihet që s'jeni, po në qoftë se juve ziheni me Senon gjithmonë kur jeni bashkë, është çik problem. Do me thënë, bëj këtë gjë shkëputu. Po, po. Lëre të kapet me Kristin vetë, ik ti. Ik diku larg, vetëm dëgjoj. Është më prishi punë fakti që më ndoqi te buxheti, nuk doja që të më ndiqte. Mm? Nuk doja që të më ndiqte Kristi te gjëja e buxhetit. S'e dija fare që do ishte. Që do ishte Seno? Që do ishte Kristi te buxheti, te ndarja, te zgjedhja. Po do ta bëje vetëm ti? Po. Si s'e dije, ua, nuk u lët, nuk u lët vesh. A s'ishe aty kur u zgjodhën? Jo, po, po, po nuk e mbaja mend. Se e dija që ishte Eugeni. E, i po i muhabet tash. Po thuj, thuj shkëputesh, kur...